Je connais bien le team. Përshëndetje kejtëve, ku e një bishët ma të qartë, atë legenda. Qështë që kom kejtëve, ajni mirë krejtë. Mirë sërtë krejtë me like jetër, këtu të anë e bosa ma të qartë. Shpresoj që jeni mirë krejtë. Edhe bosa, sonte, e patë njëtë me silë spinin e okyt mësë. Amu. Amu. Spin në oke mësë e silën do në të presi të esat din krejt blu. Do më thonë dhe e silën spin në oke mësë. Kështu që po presim të esat din krejt edhe jena pak. Jo pak, po ekstremas me pik djem. Nuk gudzoj me nalon me na ikë shumë, kështu që peljujem dhe ljoj. Kështu spin dhe gjashtë të cërbi pjaqit. Type dhe i stash bro që sa bo ora, edhe kem të prit dhe sa të vini të ceja tje sa në vene, në tejtë kom pas me këshu lojvin. Kështë që ka e non në djem, që në shkupshim, së në erdhën halo, arsujë është që të njeri që i kom përësit, që mund që ja kom qupore, të është në punë për momentin, edhe i bishruva ta ongo të mos i janë punë, se kom pa mesajën 3 minuta, ma këtajnë. Kështë që GG tash të qkojmë këtu në këta bosa. Say hi to the life. Say hi. Hey, bishat. Hello, hello, kujni ma të qarë. Hello, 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 qati kujni ma të ndajt, bisha. Kujni bisha, kujni për bosa. Kështë që djemë, hajdes. O, përshëndetje këtu nga Naime. Jo duam, famos. Nga Naime, ishbi Naime. Ej, ka janë në josijat, ej. Pësër, në halë obë e kë. Kështë që të prejtësim krej. Dhe sa të vinë, alë di që balla djemë s'kinë ma të qarë. Kur një të kompova. Vi që aja pol të gjohë t'ja së pol. E një pol qëtar? 16 një pol. Kena më dojnë në ljus. Do me 4 më t'yla kena më dojnë me 3 ljoj. Rada e të ardhjo si atran. Pum. Rama hajtë shkojmë për qenë kikoja në unë. Qëto për mas. Qit, më së ngot një. Hajtë atë shko për... Okej, hajtë. Kolleg, që të lëshër mikrofoni, kolleg? Kolleg, se ti sa të nuk pot kam pejtë. Ah, kolleg, e ka me të masë, shtu kolleg. Pa, shafa, amin. Ka o kjoj kollega tjetër? Ja, dhe djemë kur se ka prejkë buton në like, mu sa vërë një prejkë. Kur shurës të t'mu dalë minus. Ja, ja. Okej. O, këtën jo orkë si naim, këtën i blohë bisha. A, mos janë kaj dao në gure, pëse s'ta ki bo invajt. Pa bur, bish bën në jam të otë invajt. Arsën në zirë, ja ullë kualitetin, edhe GG. Dë bën tani. E, kom do, në fletë në vëllë, në shtarë, të kështë të mirë, dhejka. A kem njerës? Valla bro, një ekip ndoke të kompo. Po, një ekip po krejt që t'je për mas. A i xa... Qa di ekip po që t'je? I need a weapon!
Shotgun all burst. I need a weapon. Look, the lid's apart. You want to try again? EMP, let's see the shotgun. Form up on me. Form up on me. Ciao boy. Now we. Change to form up. Two meters. Double form up. Yo, that's lab. No man, shoot. Hey, I don't know. No, don't move up. Wait, still. Best to meet. Come, head down, bro. Head up, come. Чача, я то бишку выигташ. О. Да ты какие тактики алсар? Хм. Все. Mark the location. Тин-тин-тин. Ой, хедмит, ты что, дроп, а сэзи это трейшн. Я, пани, это ты, да? Bro, there's no key at the chat. Marked a location. Marked a location. That you know? Young cons, I'm not sure. Got a gun? What did ya? Watch out! All Estonia. Marked a location. Nice. Cyan ninja. Cyan ninja. Cyan ninja te mia. Run, kry, kupcy. Mazi se ninja. Ta, ty się i chcesz im szpija, bre. Kaka, kaka, kaka. The team. Maybe. The best team on the world. The one that keep on my fort on board. Run. Pojdę. The one that keep on my fort. Watch out! Bro, bro, cześć. Cześć, no są nie, Mark the location. Oh no! Watch out! Mark the location. Oh, enemy! Jam, brat, jam. Run, help, help, help. A jen furta? Uuu, no, jen bur. Bet man kaj gore me burta alaj. Irda, run, run, fall back, fall back. Hada, hada shtu të ndi. Po, së më rrinë është ta. Hin, hin, spiel, hin, spiel, hin, spiel. Oh, ja, kipa, klumatik jeme, eksi jem fojt, 0-0. Kjer di shka, bro? Ja, zdajt me jeti dropit, ma shumë smoj. Bol, mre. Në kësi kriza. Was ein guter.
Këtë një kini njërë sa levori. Kësa përsh? Kuna? Fucking pussy. E mërë blu parko verit këmë bom, ha? Po, pra që gji halal zara, ta. Sta këmë fall, bro. Tak, pre, sta për du me morë rakën djem. Vis për që tarë sy, jem kall i djem. Në smu. Brrrr. Kukur e këmë poj. Tera këmë burë, të ujka, ka e, ka e të mi që ujës i jatë. Ma ha, këti ka gjo. Parë zote, po tera pojnë e një zilën të snap ati kapër. Jo, i më vita të i bo zilën, pe atër shë jam të i bo zilën. Parë zote. Kurë. Dipi kemi shto? Na jem kolegë që është dheke për kolegë. I ri, mësot. A një 2-3 mui mësot. Pak, kolegë, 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 kolegë. O dollë të na. E përshëndesim, desim me të madhin. E moderatora, qanela, ton, ta i ta zemi. Me kombi më poqiki. Shka, ojk, shka bro. Tjernane? Gja e i kjerë. Qa gjeta, gjeta, ane, keti për ka ditë një mbru e pinkuj. Ka të gjithë bërës që është. A të rrim pak shtore. Po po. Pak e la pak që të burrim se. Garan kanonarë dhe bërë. E marë këta... Lejë qani! Watch out! Lejë qani! Marked a location. Ka kisha dhe ka kodrë. Prit, prit, vish nisa kanë të rrante marë. Qa po mërë? Po njerë sa? Nope. Ja, ja. Të vjekë se këmë bëhë kur. Orja i këtu? Kësajti, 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 kësajti. Rëna kemi si në spinin dënar, ku të vish për prej si më të cëjet kësajti. Jesë e me qëtë një përpër. Alla pak vina, alla pak vina. Rien Razer, vish të i pit gjeni që. Bombi, ori. Kjar? Allaj bish më ta thuj. E veç as për shtëna. Pa 20 cent co pëse plin. Kështë? Kësh ori? Me... Një farë energy drinku, bro. Shumë i ti. Rën, qërë, atë nukë. Watch out! Në bërë për shumë. Në bërë për shumë. Kallë akirë! Nu mordrë. Po janë bop? Watch out! Nga kaj, po. Shku gjithë në flejtë. Gjithë në flejtë atë në fjatë.
E, a keni, uj, a keni surfer më? Po, bro, da. Qo mi krejpish? Oh, GG. Oh, go, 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 get down, pavilloni. Run. Marked an airdrop. Unë airdropin. Të kjerë të orko, që? A po, veçam qiti, bre. Qoti, a po? Po, shëpta e po, qoti. What the fuck? A një njës, mërë. U, qëpar hiti, bona, valla. Jo më qëfar më të bia vërë dhe kisha në një flerën. Po po të shi, po va. Ta është djau dhe me e kreje. Kam përove dikon boba. Run. Marked a location. Rin, koti të për spray për më së të mlerë më popi. Po që kërë ajdi e një më së të bërë të më. Në më vërë një që së ti hitë finës. Dhe më nga bëti, respekt, bëti nga se duha. Mateo Gjelidi, qëta është kamë në ordë, qëtë bebish? Që rafë shumë te, t'i kom përësit, t'i kom një por, po, së këtë do? Hello. Mark the location. A e shkojmë? Aran? Shkoj, shkoj, t'i oj. Të shë a thonë, bë. Të vish dy. A, ru i këse bumja. Ka to është petjer. BG. Shkun, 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 shkun. Mos ma prek një lutin si ja o prej ku kryt vuksa. Vish ma prek një lutin. Ja, njive. Lutin, vish shkaj, ja, pati. Njështu, du. Hajde, hajde. Karabinki, që s'ka kisim. Runu, runu, runu. Kanal shon kush bume. Pa me dorën çka kshe bume dal shu bume çka shtoj më të mirë. Na Aleksandër të mago burr, na na Aleksand. All in y'all go down. Ok. Extended me kom kësi të kalte, si që të bëtë reload. Lagu të bëtë. A ma se të kalte të? Rëna hitë s'ki extended ta? E gjujta rrugës. Yes. Ekstra strata. A jam atë kalte. Lagu ka bën djem 100% kanë marrë. Shum. Po po. Ta te kisha. Hajde ori, bojmë scout, qëtu është me rakirë në dhe hajde ka të oli ka në. Që kërë i po ekipë vali. Low e kiran. A ti qoj trev? OJ! U, ojtje për elti, o, bro, shqiptarë ku ka. Ha? Po dhe? Shqiptarë, bro. Shqiptarë, të mani. Vëzë finesh? Ka dalë. Vëzë mos finesh, lufta vëzë mos finesh. Mos shaj se live jem, mos shaj. Mos finesh, vëzë mos finesh.
Vetë mos vendesh. O, nuk e ditëm, o bro. Na ba halal, o bro, nuk e ditëm, valoj. Ej, të rëllet pështojnë. Ju më për shfar të jemi qëre? Më më qitë minus, bro, a, më zbëna e gore. Mark the location. Sko ma e gore, bur. E ljoj. Knock. Qërë, që shqiptoj, bre? O, që kep në burres një ikë. Shqipe, apo më jep një killat, apo më jep një killat. Që jem për pik? E, rëzikoj për ban. Apo më jep një killat. E, o, shqipe. Garot e filet. O, shqipe, apo më jep një killat ajo. Që jem për pik? E? Që jem për pik e pëlloj më ban. Sa të... Hajt o bur, hajt. O, ma, të ma për bur. O, ma. Këre burë të zakë, vitën këtë me morë burë, banë me morë, pa qëka i një të bo burë? Qëka i një të bo burë, me morë banë më të thyrë brëndë spesë o vlo? Ti map. Mark the location, watch out! Më zëmë keqë vlo. Watch out! Ma e sopë këm valoj me nuk vetën bu me shtash, a ko bu me shtë? Dalë minus 10 ma mirë, minus 30 dalë, e që i një loj hëqë, se më shkuan ej. Ma shumë, lene bre për mësja kohë një nëndu. A, minuta që vrova mre. Mirë të bërë. Mirë të bërë një këthi, lojve një gosë, a këmë tonë, mësë bëti map. E qau kuqin që atje. Nësë di që ka më bërë. Këthi, lojve një gosë, a këmë. Nësë di që ka më bërë. Ndull guja ma zveshti të thonë mësë bëti map. Rra qaj të bosh atja, po më vishme ti. E kam e thi qofen! Mere kjerin për mas i ikë që sajde. Ikë që sajde, ikë a sajde. Me mor ban, apo? This way to the play zone. Në në zdi bro qa është në pykja, pa shalom. Zdi qa në pykja, besat. Se po vani të mabë bish? Në zdi bur, part. Part ja unë dho për të mabë që të tharë. Bur, fo e tja rafa dhe të nesh, a unë rafa të elë, mësë pa pa dani. A bro bur, ti ma. Këtë për nga binë server, o vlo. Kër s'ju në rangel, pës ata që po në live stream. Kjo stream snipe i pos, vlo. Team up. Unë e ho banë pëndë këthë brëndë s'pas, ta në që më bo pi brëndë s'pas shqip. Bishë, pëse pëm bërdet për këthë lojve një go, a thash njerë bënd team up. Jo, bishë, pëm thuj qka pë bënd që atje. Qka më bëc, qka ka më bëc atje. Pës më rrujt pi bëndit. Qka pëmra me ditune. Në shqip, thash për rrishtu të zëj morë se ho banë. A nuk kom një. Për e lorë minote, pra një. Ja njëse më bërtit pasha saj kune. Për nejse dhe. Njëse më bërtit me vetën e me tonë, njëse të bërtit. Se nevoja më bërti me apo bërë. Se si jem të lujt as me pora, as në i sen. As nuk jem të i vro për i me. Ljoj është.
Jo, just. Në këshu instrumera jo shqipe, jo shqipe, jo i vrom shqipe, që si vrom shqipe, tullti nomin bëhat me vrom shqipe. Tullti Evropa për i me, e lash pa shpia, qka i bëhon allo shkë, të merë. Sipe, sipe. Ajde ble. Ljuj, ljuj, në bëhë sa më më finis t'i dhe nuna. Bëhë sa finis shumë një. Veqa më një. Ran hajta. Oh, oh, oh. Ljuj, ori, me zonë e mbro, mirë jem. Ori, vish. Mirë jem, mbro, ku pëtën. Marked a location. Watch out! Partia jem low ground do bro, nasa gatojn. Dërtojm shtë shë edhe pin me kem pas gen. Të marojn nja. Ha? Erro ka një qëtë të dy bade. E vun erro ka do. Qo koko ka njeri. Watch out! Haj. Skota sa bish që të erden me men. Iki ki gorë që sën ta në ondë ki njerë, zek i erën bish. Që burë, tesho si tesho në shqipe burë. Të merë. Të allë i nojkë. Tesho si tesho në shqipe burë. Dojta. Qo kjo punë, qo kjo punë stream snipe. Jo bre, le. Mos fal tani. Le, oj, le. Le, na je ket mikrofonin. Na nuk duhet. Bish. Na je mishin, na je mishin, na je shletash. Na je mishin. Na je ran, na je te mishin. E nota. Mishin. Na je mishin. E nota. Ran, hajde sajtë ka unë stil moran. Perfekt jena. Hajde ka unë të push, krejt. Jo bish sajtë. Se kan high grounded. It's on a might. Që ta është do t'me kërë, më shku më iqë të dika. Hesë me më... Prejte. E dori. U, qa më ka pështu poni ej. Edhe mu. Pën qa shto bro. Qa ma shamon e roj, ndrosi, ndrosi. Së kemë dhe kësajte. Që t'na kejt ma të bro? Më së të rëzikuj. Nana që të snimajot. Marked a location. Pranë më stëllë.
Qaj, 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 mun është me morë, bro. Kum? Ishë në katër lejt. Mark the location. Jo, sëmë të po. Putja sprej, shtraje putja sprej. So, kati. Keep you one and four per move, bro. 4. Qell e bona reload. 35 zarën. Qa mi do kristalli, bro. Qa mi do kristalli. Lui po deka me t'bi kristalli. Ja. Perfect. Kina, bro. Kret kan war kana. Del qa ne ima ka e majta, bro, të nëzojmë qëto si ima jëtë. S'kam pju ma në vorë. Da, ma i brutë pëtu të në një sëtë të pojtë, bro. Po, bro, vi qëllë qëta të rëvejt aja, ti asë përshë, a? GG, bro. Ruaj të shirë. Oj, i fundit është. Ore i fundit e. Ore i fundit. O, pëti po. GG e ki. Iki, iki, kësë arda. GG, babo, halal. Po dasht me mëjtë, bro. Po, po, s'ki qka, o dasht, o dasht se s'mi kështë që të pite vim. GG, babo. GG, GG, easy, easy, bro. Easy, bro. Easy, bro. Gjem, e kam i lutje për kjetë juve. Në që zëtëdani më më një mund. Do më përnë krej. Uff, pas më pima ka ju. Gjem. Kush ko qëtë më një mund, visë të shajelit e që i zanë me në qatë. Alla kush shajeri, normal ju kësha lutë, ma bo like dhe subscribe, më supportu ma shumë. Pisha. Amo. Një lutje kam për juve. Pisha. Visë të shohem sa, për dëni më një mu, ma shpejt me vje i nëmshin ma qartë. Ha dhe red i orksin. Uj, orks, red, uj, orks, red. O, ja hong shaf dhemre krejve. Qini të qu zemre. Ma qafi që kam. Pësin e normalja. Bishat vërteta që kam. Sko mi është gënyu, dje, modë në menë që të cemë. Dhe këmë bëmë pjallin për tëpnil, tëpnil këmë më dojnë. Modë në menë bishat ma qafi. Tëpnil këmë thonë dalj, alë tëpnil këmë më dojnë, bro. Që që shimë bëmë pasir të e moj pjallin që këmë thonë dhe isa pqepë në zdalj tëpnil. Amo nga një gjemë. Hajde krejt në trovë, bro. Masoj ljoj e besoj nga vinë të ceja ca e krymë punën qëtash. Një më lejtë, pas ka kry. Për që hajde një krejt në trovë, bisha. Do më thonë. A nej, e bojmë lojvin, e vazhdojmë lojvin. Pi 500 veta për të shoso veta për vit. Ja u hollë zemrën. Kush vjen, lje më më supertu. Ja o loqken, së shumë shpejt me i nonë, ban i zdeku palilje, sherry logut.
Që se t'i kënë si t'in krejt shqipe dalim trova të bigjim e e bro. I kënë si t'in. Ti kënë si t'in shqipe ju mirë pres, a ne i në trova. Ma të qartë të shësove i të po vinë. Ori, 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 ori. Naim, naim, naim. Shkruj mëllë ta bro qëtu. Final, në suva në. Na ori transferin të alinë në lajmë të rëvë. Ajde visë të shojmë kush pëhin. Bisha pi 500 vetave kush për navijen, kush shëllë që kaman. Mëllë ta, se dhe të pike. Ajde, aty edhe spinin ashtë i silët, ja? Të kërkë në linku, po po spinin start navijen. U cëjat, kismet në qojnë a bashk, level 4. Masoj luje navijen që që klikë në linku një mirë presa me i bisha. Të elë shujem, për një sekundë elë shujem.